Pasi do zhvendosemi drejt për drejt në ambientet e jashtme të selisë Partisë Demokratike, janë deputet kësaj force politike të grupimit ashtu quajtur i të ri themelimit Partisë Demokratike, të cilët janë rikthyer sërish ditën e sotme në selinë e kësaj force politike, por me sa duket nga këto pamje që shohim sërish dera kryesore të paktën e selisë PD-s vijon që të jetë e mbyllur prej disa ditësh në fakt. Shohim deputetët Bumçi, Gens Razimiri, por edhe përfaqësues të tjerë të Partisë Demokratike si dhe mbështetës të kësaj force politike. Është dita e dytë radhazi, vjen vetëm 2 ditë nga protesta e paralajmëruar nga grupimi i themelimit të Partisë Demokratike udhëhequr nga zoti Berisha, të cilët kanë ftuar demokratët në protest paqësorë ditën e shtunë orën 12:00, janë përballur pra me dyert të mbyllura, duke quajtur këtë situatë absurde dhe duke vendosur emrin e përgjegjësisë atë të zotit Basha për bunkerizimin sipas tyre të Partisë Demokratike, por countdowni sipas deputetëve të Partisë Demokratike ka filluar dhe se përgjigjen do ta marrin pra në datën 8 janar në protestën e thirrur nga grupimi i ri themelimit të Partisë Demokratike. Ndërkohë mësohet se ashtu sikur e përmendi pak edhe Gens Razimiri, që zoti Basha ashtu sikur janë edhe këto pamje ndodhet në kafenen ambientet e brendshme të Partisë Demokratike, duke ndjekur në një distancë të afërt edhe zhvillimet poshtë zyrës ti. Këto ditë ka munguar një komunikim me media për sa i përket kësaj situate ose le të themi një lloj strategjie e ndjekur nga pjesa tjetër e demokratëve me në krye zotin Basha për një lloj plani masash të marra në organizimin e Partisë Demokratike.